Do regjistroni zotin Meta, pasi ka parëndimet të caktuar në kodin zgjedhor. Zotin Meta, ju kam themi nga kamera. Nga kamera dhe këtë nga selja. Edhe në respekt të shikuesve. Në respekt të shikuesve, patjetër, në respektin tuaj ndalova, s'un kisha porositur as konferencë shtypi dhe vetëm për respekt. Kanë interes qytetar. Çdo ditë të hënë, Këshilli Bashkiak do të jetë 24 orë live duke dëgjuar hallet dhe problemet e qytetarëve. Nën Liza nuk do të rrimë atje në rrugë, e përzon nga bashkia, nga policia, nga gjandarët, Edvinit, edhe tati tjetrit, por do të flasi atje si zonjë në parlamentin e Tiranës dhe gjithë qytetarët që kanë probleme, që kanë padrejtësi, do të flasin atje. Tani, ne flasim në parim, unë i propozova një emër, ai e mirëpriti, tani kjo është konfidenciale. Në momentin që ne gjykojmë që duhet bërë publike, bëjmë publike, pa tjetër. Faleminderit. Është partisë demokratike? Faleminderit.